Naim Frashëri, Dëshira e vërtet e shqiptarëve, 1886. O ju bi të mëmëdheut, ju o patriotë trima, luftëtar të dëgjuar edhe po kaq të urtë, të bashkuar si vëllezër neve jemi kurdoherë, krah të vendit të shtrenjtë edhe besnik ndaj kombit. Edhe kështu lipset të jemi, si për herë të bashkuar, ca më shumë sot që Tirani me zimbahet në këmbë. Ne duhet edhe më fort të lidhemi që të gjithë, për qëllimin ton të shenjtë, në emrin e lirisë. Ju stërnipër të madhit Aleksandër e të Piros, të dëgjuar të lavdishëm, ju o bi të Skënderbeut, të ati burri të vërtet që në botë shok s'ka pasur, trima, shpresa dhe guximi kur doherë të na prinë, dhe të gjithë me një mendje të bëjmë detyrën tonë. Ne pelazgë kemi lerë para se të lindte Hana, kur Adami nuk ka qenë veç se ujë dhe pluhur, dhe të parët tanë s'ishin vetëm baballar popull, por se ishin baballar dhe të vetë perëndive. Motit gjuha jone e lirë, gjuha jone e pavdekshme, e kulluara, e kthjellta, mahniti dhe perëndit. Askush se mohon në botë famën e të parëve tanë dhe punërat e shkëlqyera u dëshmon historia. Dikur në Azinë e largët si Shqiponja fluturuan edhe fronin e Dariut e përmbysën ata trima, duke thyer në betejat të qenë persanë barbar dhe qytetërimin mbar e shpëtuan nga rreziku. Tjetër herë, si luanër, ata ju vërsulën Romës dhe romakëve mizor më tukallën Lemerin. Kush që ai burri huaj, kush që ai Macedonas, që dikur grekët në luftë fund e krye i dërmante, dhe kush që njeriu i shquar që më kot grekët e thyer u munduan me sofizma por si grek ta paraqitnin, kur të huajt pa të drejtë rojen kishin masakruar, cilët qenë ata që thivën e rënuan, po shtëpinë e pindarit nuk e prekën, sepse përnderonin muzat, ata s'qenë as pak grekër, as dhe skit, jo nuk qenë. Macedonët tjetër s'qenë veç se baballarët tanë. Shumë shkronjës si Plutarku, Demosteni dhe Straboni, me shokët e tyre thonë se nga hera kombi ynë ishte si dhe sot fisnik, trim, hynor i madhërishëm. Si dhe ne, ata po qenë shqiptarë të kulluar, dhe shqiptari këtë emër e ruan, sepse e pat në flamur gjithnjë Shqiponjën shenjë force dhe fitoreje. Gjithnjë brenda Shqipërisë dhe Zeus i madh banonte. Në atë të shenjtin e Tomor, një tempull të bukur kishte dhe gjithë popujt atje vinin me nderim të thellë, që t'i faleshin asaj perëndie shqiptare. Sikur të studiosh të urtin dietar Aristotelin, Ptolemejt e plot të tjerë me kujdes, mirë dhe drejt, do mësosh se dhe i madhi Konstantin, Pjell Dardani, fisi trim e të dëgjuar të shqiptarëve i përkiste. Edhe mbretëresha e grave të ditura të kësaj kohe, Doradistria, mos vallë si shbije Shqipërisë, kur se haroj Aden e stërgjyshve të saj dhe shkruan për albanitët, siç i quajnë të huajt, sepse si të huaj e emrin e vërtet Suadin. Edhe thellë ndjen për fisin dashurin më të kthjellët, i këndon ati virtytet dhe i jep shpresa të vyera. O, sa kombe janë zhdukur si të qenë gjethe vjeshte, dhe sa kombe kanë lindur prej të tyreve rënoja. Kur në shekuj kombi ynë s'ka ndryshuar dhe si që ka qenë,
ashtu mbetën në vetijat, gjuha, doket e zakonet. Shqiptari është siç ishte në fillim, i pandryshuar. Maqedonasit, ilirët, e thesprotët, e molosët, shqiptari ishin të gjithë si edhe në ditët tona. Kur dyndjet e të huajve sa arritën ta shkatrojnë kombin ton, as gjuhën ton, dhe shqiptarët si ndryshuan kombësinë dhe zakonet e mënyrën e jetesës. Veshur për herë me hekur, kordëtar ndër beteja, ishin gati dhe të vdesin për Shqipëri, mamën tonë. Për shqiptarët kurdoherë të huaj kanë qenë grekët, edhe slavët, edhe keltët, edhe skitët e romakët. Gjithë kombet në zgjedhjet të romakëve u vunë, ndërsa shqiptarët vetëm kanë luftuar hordhitë e romakëve si burra me guxim e gjerë në fund. Sa beteja dhe sa luftra të përgjakshme kanë bërë baballarët tanë trima kundër dyndjeve barbare. Ranë dëshmorë në luftat a burra të vërtet, për mëmëdhethin e dashur, për lirinë edhe për nderë. U mbyt në gjak mëmëdheu, armiqtë na e shkretuan, por se Shqipëria kurrë se duroi robërinë. Askush nuk ka mundur kurrë që ta vërë në këmbë shqiptarin e dëgjuar, këtë herojnë e botës. Në kohë paqe, i but si qengjë shqiptari, por në luftrat e betejat si luan i tmerrshëm bëhet. Kur hordhi bishash të egra që erdhën nga larg, nga lindja, kundër botës u lëshuan edhe vendet po shkretonin, që të gjitha mbretërit dhe kombet u tmerruan. Bizantinët fanatik frikacak të pazot për postin që kam pasur nuk u kundërshtuan fare, por anë duke shpresuar në gjëra fyll e pabuk, dhe u bën ata shkaku i së rëndës robëri. Turqit, bisha gjakatare, shkatrojnë si të botës, por si ujë të uritur njerëzve u shqyen zorët. Perëndimi i mbar dridhej nga të frikshmit barbar, dhe Arusha u kish mbetur e vdekur pa shpirt nërduar. Asnjëri guxim nuk pati t'i luftonte ato bisha, po ndërsa të gjithë ulën qafën në zgjedhjen e zezë, një komb vetëm i guximshëm, një komb trim i papërkulur u rreshtua para tyre edhe më tukalli dërmën. Përsëri duke shpëtuar nga rreziqet e llahtarshme perëndimin që s'ia diti të pabesën në Evropë. Kush që e vallë atëherë ai prijesi i kombit, ai trimi sy pa trembur dhe ajo shqiponj mali, mos që Marsi a Minerva, a mos që Zeusi vet. Ti o muzë gojohartë, që njeh mirë të vërtetën, thuaje emrin e ndritur, emrin e perënditë, këndo o hyjni fisnike trimërin e ti të rallë, lëri mitet e Homerit për Akilin këmbëshpejt, lër e neun adhuronjës dhe prallat e Virgjilit, se heroi i vërtet tani njihet nga të gjithë, është prisi shqiptarve, është Skënderbeu i madh. Lumsi ti shpirt i pamort, lumja ti zemër hyjnore, ti o emër shumë i dashur, emër hyjnor, aq i ëmbël, ti je shembull dashurie, ti je monument virtyti, monument patriotizmi, trimërie dhe lavdie. Ty, o bir fisnik i lartë i adheu të shumëvojtur, shqiptarët ta nderojnë emrin dhe kurdoherë e shqiptojnë vetëm me lotë dashurie dhe respekti, se ta njohin lavdin, njohin bëmat burrërore. Kur do të vit vallë dita të të ngrenë në monumentin, të përgjunjën me zjarr para këmbëve të tua? Trimërit e tua, prijes, dhe fitoret legjendare, ne, pasarësit, na mbushin me guxime burrëri. Kur ti vdiqe, na ke lënë neve një adet të lirë, dhe e lirë do të jetë Shqipëria jote prapë. Varri yt si që ka hije do të nderohet mote jetë, në përshekuj do të rojnë emri dhe veprat e tua. Pra, vraponi o miq të mi mëmëdhetar, vraponi me një qëllim, një dëshirë për Shqipërinë. O vëllezër shqiptar, o ju bijtë mëmëdheut, ne të gjithë një komb jemi, një gjak, një fis e një farë.
Të gjithë të njëjtit shpirt e të njëjtë zemër jemi. Ne kemi të njëjta ndjenja dhe të njëjtën gjuhë flasim. Ne nuk jemi kursesi as turq, as grekër, as slav. Jemi vetëm arbëror, shqiptar zemërtrima. Dhe ky emër i nderuar i lavdishëm është nga hera. Kush sneron kombin e vet, ai është i ndyr, i poshtër, ai është gënjeshtar, është tradhtor i ulët. Mirë ai që jep puthjen e tradhtisë kombit të vet. Mëmëdheut dhe të birit të lartit Zot në qiell. Deri kur, o miq të dashur, do mundin këta të huaj të na kthejnë ne në kafsh me atë shkopin e Çirçës? Deri kur për interesat e të tjerëve do të punojmë? Pse të tjerëve t'u shërbejë gjithë kjo mendje e trimëri? Mjerë ne, pse për të huaj kaq flijime e vetmohim. Oh, sa vepra madhështore kanë bërë shqiptarët, por më kot se të dobishme qenë vetëm për të tjerë. Ne me det vam u shërbyem turqve, vrasësve tanë, bishave të egra mongole, që veç dëm na kanë prurë. O miq, gjaku i shqiptarit është derdhur kurdoherë që të rojnë ata provinca, ata turq shkatërimtar, sa të merë të ndihmosh armiqtë e adheut tënë të dashur. Dhe një gjë të tillë e bën kaq burra të dëgjuar. Cilët qenë ata që jetë shtetit të turqve i dhanë? Qyprilintë dhe të tjerë të gjithë ishin shqiptar. Shqipëria ime dashur, mëmëdheu im i shtrenjtë, të kesh burra në zë dhe të jesh akoma sklave? Ti të kesh Mehmet Alin dhe Ibrahimin me shok, ata të shpëtojnë Egjiptin dhe ti të tiranizohesh? Çfarë ti mirë, i mallkuar, o çfarë mënzyre zez, të kesh Boçarin, Xhavellën, Mjaulin, Bubulinën, e shumë heronj të tjerë, dhe ata të mos përpiqen për ty Shqipëria ime, por për grekët e Greqin? O heronj të paharuar, u munduat kot së koti, me të shenjtin gjakun tuaj, me armët tuaja të lara, me atë gjuhën e shenjtë flaku zgjedhën te i Greqia. Ju si burra të vërtet, me zell e me zjarr luftuat, po për fatin ton të keq, përfituan ca të tjerë, dhe u shojtën për së dyti shpresa tuaja të shenjta. Në atë vend që ju o trima e çliruat aso kohe, erdhën lajkësit e turqëve, bizantinë dhe romej, fanariot dhe Elparak, edhe kalemxhin të ulët, kombi lirë, çorbaxhin të nga qenë e nga s'qenë, me fjalët të tjera grekët, ata miqtë tanë të mirë dhe ju quajtën të huaj, ju thanë palarvanites, dhe ata mos mirënjohës, o sa keq, gërmuan varret dhe shpërndan në për rrugët e shtra tuaja të shenjta. Vetëm rastësisht njëherë ata shprehen të vërtetën, se vërtet jeni shqiptar dhe por si të huaj jeni. Të ushqesh në gjinj një gjarë për të helmuar, të pabes dhe të bëj çmos nga hera si e si të helmoj. Çdoni ju nga Shqipëria. Grekër, me siguri doni që të vrisni djemtë e Piros fshehur razi me një tjegull. Po të remat djallëzit asnjëherë si japin fryte. Gjerë më sot më thoni vallë, sa bulgar u bënë grekër? Kush kërkon që të këmbej kombësin gjuhën e mëmës, të mohoj adhen ndjenjat, a i do t'jetë kafsh? Si, ju duket e arsyeshme, o filizat e Sokratit? Dhe a është vallë e mundur të haroj kombi tërë gjuhën e tij amtare, ti humbas që të gjitha? Fjalët u ambuloft haresa, poshtë e rema, djallëzia. Ju këquani si trima patriot, kënderoni, Miltjathin, Themistoklinë, Qimonin, Epaminondën, apo Pauzanin e ndyr, e Fjaltin e Pacip, djallin që tradhton adhen nuk e do as mama vet. A nuk është mëmëdheu i dashur, i nderuar nga çdo gjë e mirë në botë, nga prindrit e farefisi, nga fëmijët dhe nga miqt?
A ka ndjenjë më fisnike se ndjenjë e adetarisë edhe se ndjenjë e lirisë? Si, qenë kemi ne grekër? Jo, më falni. Jemi vetëm albanitër miq të dashur. Jemi vetëm shqiptar. Çdo gjë tjetër është sharje, fyerje dhe blasfemi. Të ndërojmë emrin tonë kombëtar, mos qoftë të thanë. Ashtu si fjala grek është për ju e shtrenjtë, e dashur, dhe për ne fjala shqiptar është e shenjtë dhe e çmuar. Nëse thoni që edhe ju jeni gjithashtu pellazgë, dihet se pellazgjik janë kaq kombe, italianët e francezët dhe spanjollët e të tjerë. Pra ju jeni italian, mos ju quajtëm francez. Po, të gjithë jemi pjellë të Adamit e të Evës, por se çdo njeri një kombi i takon dhe një detyrë është e shenjtë dhe hyjnore, të luftojë për atë dhenë. Jeni, thoni, të krishterë, shumë bukur, po mos vallë duhet që çdo i krishterë të jetë edhe grek patjetër? Evropianët që të gjithë janë dihet të krishterë, po nuk janë as pak grek dhe as ndjenja greke kanë. As Krishti, as apostujt s'kanë qenë kurrë grek. Kombësinë e Jezu Krishtit që të gjithë e dinë mirë. Qenë keni ortodoks, shumë bukur, po dhe rusët dhe të gjithë slavët rrotullt gjithashtu janë ortodoks. Dhe ata ndaj fesë ndofta mund të jenë më besnik. Atëre përse grekët nuk janë as fare slav? Po atë besim e kish kanë edhe grekët dhe slavët dhe madje armët e slave, mbrojtja dhe kujdesi i tyre në çdo rast ndihmuan grekët sa u dhan e Thesalin. Po në vend që miq me slavët të jenë, pas këtaj grekët në të kundërt janë armiq dhe armiq të përbetuar, sepse dridhen se mos slavët dhe ata i bëjnë slav. Pra o miq të dashur grek, ju të krishterë të mirë, Krishti tha, mos ja bëj tjetrit atë që se do për vete. Atë që ju keni frikë se mos ju a bëjnë në slavët, pse kërkoni kaq fort shqiptarve t'u a bëni, me gënjeshtra dhe intriga? Feja urdhron, të duash dhe të afërmin si veten, ndërsa ju të gjithë i ndiqni. Ju akoma keni grekër që në robëri rënkojnë dhe të tjera kombe doni vetë ju t'i robëroni. Cilin? Këtë shqiptarin? Këtë fatosin e dheut? Edhe kur? Në këtë shekull? Në këtë epokën tonë? A e doni miqësinë dhe dashurin tonë? Hiqni dorë nga sofizmat, nga gënjeshtrat, nga mashtrimet. Ne, o miq, jemi shqiptar. Ju helen. Shqipërinë kemi ne dhe ju heladhen. Gjuhën tuaj ju, ne tonën. Kështu vetëm mund të lidhet miqësia e vërtet. Ne me slavët e me grekët, me të gjithë fqinjët tanë, duam të rojmë nga herë me harmoni si vëllezër, veç e drejta e secilit gjithnjë të respektohet. Sot Tiranin e pret vdekja, pra nuk duhet të luftojmë si armiq me njëri tjetrin. Miq të jemi, në një mendje. Mjaft ka vuajtje që shkuam, mjaft kjo tirani e zezë, pa të marrim sot frymë dhe lirin të gëzojmë. Poshtë pra trazirat, grindjet, roft e qoftë vllazëria. Nëse rojnë disa grek brenda Shqipërisë, vallë mos janë pak shqiptarët që brenda Greqisë rojnë, edhe shumë shqiptarë rojnë në viset me slavë. Poshtë duart ju o slavë, larg ju, larg nga Shqipëria. S'ju arrin ato viset të pa anët të skitis. Shqipëria shqiptarëve u takon, o miq të dashur, dhe askush nuk ka të drejtë që të kundërtën të thotë. Nëse doni që të kemi dashuri mes nesh për herë, jetën të çojmë si fqinj në mirëkuptim e paqe. Edhe ne, po këtë gjë shumë o miq e dëshirojmë. Po në qoftë se ju doni të rëmbeni trojet tona, atëherë mos nuk është vdekja fundi i njeriut? Zjarin pra dhe le të digjet gjithë bota në mban,
po të jetë se humbasim ne adeon e dashur tonin, qielli le të përmbyset me të edhe Perëndit. O, ju dashkeni që vendin e gjigantëve të zini, të atyre që mundën e shfronsuan hyjnit, ju o fqinjë tanë dhe ti o diplomaci dinake, binduni një herë mirë dhe pa pikën e dyshimit se shqiptari atë dhenë si adorzon askujt e kur, ju adetarin e ti duhet ta keni provuar. Atë nuk e mposhtën shtete sa do të mëdha, të forta, Bizantinët e Romakët, Venedikasit e Turqit, dhe na dashki që tanim në para jush të gjunjëzohet. Poshtë duart që të jemi miq të mirë për nga hera. Mbi një mal të lartë më shfaqet hije e Skënderbeut. Shpatën zhveshur mba në duar dhe dëgjoj një zë gjemonjës, që me burrëri të madhe dhe duke rënkuar thot: O djema të mirë, ku jeni? Ju o burra shqiptar, ju petrita zemërtrima të adeut kaq të dashur, varrin tim vazhdojnë akoma të huaj të mashkelin. Turp për ju, sa turp, o burra, të lëngoj adeu juaj. Kudo hija fanitet edhe malet po gjumojnë. Befas lartë që nga to mori një rufe lëshon Zeusi dhe për gjithë gjakatarët gati zhdukjen e sigurt. Miqtë e mi, mendohemi të mos bijem në lathime, se të gjithë po lathitëm do të humbasim shpëtimin. Perëndi, ndriçoj popujt, sillti paqen në mes tyre, edhe ndihi të fitojnë lirinë e shtrenjtë të gjithë. Solomon, mos ma pre foshin, mos e pre në emër të Zotit. Le të mbetet pjella ime e paprekur e pacënuar. Dhe ju, Perëndi të qiellit, ju o Perëndi të paqes, jepjani mollën e sherrit drejtësisht kujt i takon. O vëllezër arbëror, shqiptar zemërtrima, të kaluarën e shihni, gjithashtu edhe të sotmen. Po sa kaq na lipset shumë të kujdesemi për nesër, të kujdesemi për gjuhën, për mësimin, mbrojtësinë, për shpëtimin ton, nderin, për lavdinë e kombit ton, se ky shekull o vëllezër është shekulli i dritës, dhe pa gjuhën e pa shkencën, pa shkollën e mbrojtësinë, pa të mjafta dituri, sot asgjë nuk vlen në botë. Pra përpara o vëllezër, ja se ku qëndron shpëtimi. Ne kemi një kom të zgjuar, trim e që vështron përpara. Edhe gjua jon mundet të punohet pa prerë. Ne rrugën e mbarësisë mund ta ndjekim fare lehtë. Pra ç'na duhet o vëllezër? Dashuri, bashkim, përpjekje, mençuri, barazi, punë, vllazëri, një dëshirë. Ti shërbejmë më madheut me besnikëri gjithmonë. Çdo kujdes, çdo gjë e mirë ti blatohet Shqipërisë, për atë të bëhet vetëm për vëllezër shqiptar. Ne jemi një kom të gjithë, jemi bijtë e një adeu, një trup jemi dhe një zemër, jemi një fis e një farë, kemi një ide, një gjuhë, një paldoke e zakone, dhe së fundi që të gjithë sot ne jemi në një mendje për të mirën e përbashkët për lavdinë e Shqipërisë. Një Perëndi që të gjithë kemi dhe të njëjtën besë. Pa secili si të dojë le t'i falet Perëndisë, që të gjitha petë kanë veç një themel të përbashkët, ndërsa themeli themelit është vetëm njerëzimi. Fjalëve të armiqve të egër kur mos u avini veshin, se ata duan gjithmonë me intriga të urrejtshme me çdo mjet ta bëjnë fen vegël të shkatrimit ton. Ata duan të na ndajnë për të tyret interesa. Duhet mbi çdo gjë patjetër kombësia të fitojë. Në një kohë, në mesjet, një ndikim të madh ushtronin barbaria, fanatizmi, errësira e padia. Atëherë ne luftuam pa qëllim e kot së koti, për të huajt për armiqt të kombit të mëmëdheut, por se sot më kot mundohen të huajt të na gënjejnë. Shqiptari mendjen pret kur më nuk do të mashtrohet, dhe s'ka nge që të djersi të coptohet për të tjerë. Çështjeve si ç'është feja, sot me sot u kaloi koha. Ajo sot është në zemër, në ndërgjegjen e secilit. Feja e kohës së sotme është vetëm njerëzimi.
Hapësira e parë është tempulli i Krijuesit. Natyra gjitha në mban është libri i tij i shenjtë dhe shkronjat e atij libri janë trupa qiellor, ndërsa si meshtar në tempull është shkenca që njeriu e afron te Perëndia, që është gjithçka në botë. E të madhit Zot fytyrë është drita që shikojmë dhe njeriu është korr dhe shëmbëlles e Zotit. Zemra e tij e pastër është froni Perëndis, edhe vetëdia e tij një gjykatës brenda vetes. E shpërblen për çdo të mirë, e mundon për çdo të keqe. Sidoqoftë, gjithsekush çdo besim ta respektojë. Fenë e tij dhe fenë e tjetrit të mos bëjë dallim feje, sepse është e nderuar ajo që nderon dhe tjetri. Sidomos çka respekton vëllai, djali më mësate, që një gjak keni në deje që ka shpirtin gjuhën tënde, është e shenjtë dhe hynore çdo gjë që beson njeriu, çdo gjë që beson një popull dhe një shoqëri e tërë. I mësuari, i urti, është besimtar, po s'është fanatik dhe për besimet mendon pa paragjykime. Ai s'është gojprishur, egoist, rrugaç, mashtrues. Mbar bota flet për besën dhe për nderin e shqiptarëve, për vetijat, vëllazërimin, harmonin, miqësinë, dashurinë, afetarizmin, kombësinë, urtësinë, trimërinë dhe kujdesin për të mirën e adheut. Bota mbar u njeh prirjen për liri, dituri, dritë. Kështu pra, çdo adedashës e ka zemrën plot shpresa, dhe me ne është përhedhur Perëndia zemërbardh. Gjuha jon, dituria, do të sjellin mbarësitë e adheut fisnik, vëllazërimin dhe lirinë, mirësitë, begatin, vetë shekullin e artë, dhe së fundi sigurojnë qenin ton në mes të botës. Ato do t'i japin dërmën çdo armiku e Tirani, dhe në majën më të lartë do na ngren ne shqiptarët. Roftë gjuha jon, roftë e qoftë Shqipëria, roftë kombi ynë në shekuj, roftë vëllazërimi ynë, poshtë armiqtë e Tiranët, poshtë grindja e errësira, roftë besa dhe liria, roftë drita, dituria. Naim Frashëri. Dëshira e vërtet e shqiptarëve. 1886